Mjeke e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi i kthyer në Covid-2, Loreta Bica u bën thirrje të gjithë qytetarëve që të vendosin maskat. Çka ajo e cilëson si një nga masat më efikase për të parandaluar përhapjen e koronavirusit? Mesazhi i mjekes është përndar nga Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Ju rrallë dëgjoj të pyetjet, e vërtet? Në pak ditëshor një spital të mbushet frikshëm e të sëmur në gjendje të rëndë. Shoh mjek, infermier, sanitar që luftojnë për të lehtësuar dhe për të shpëtuar sa më shumë jetë. Duket sikur e kanë harruar rrezikun e madh që kërcënon në luftën me Covidin. Me të vërtetë e frikshme, por Covid është armik shumë i dobët. Nëse luftojmë të gjithë bashkë, ju lutemi mbroni jetën tuaja dhe jetën tona, thjesht duke vendosur maskën. Së bashku mund dhe do t'ja dalin. Bën thirrje mjekja Loreta Bica.